nuk je puthje në ekran, ama në klip, po. Ju kujtohet klipi me Vin Velin? Bora Zemani ka qenë kryefjala e ditëve të fundit pas përballjes së saj me Donaldin në Big Brother, ku sigurisht nuk munguan as puthjet që ngulën publikun përpara televizionit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndonse Bora u shpreh se ndihej në siklet, sepse s'kan dhënë puthje në publik as kur kanë qenë të lidhur, pa pritur na u kujtua një klip, bëhet fjalë për atë të Vin Velit dhe vetat Ademit, thuaj po, ku Bora ka qenë e ftuar dhe ka shkëmbyer puthje me Vin Velin, aso kohe ka qenë partneri i saj. Gjithsesi, ajo ka ndodhur shumë vite përpara, me sa duket tani që është personazh i afirmuar, ndihet më shumë në siklet. Thank you.